Reperi Klevion Ahmet i njohur ndryshe si Klevio, ndodhet prej më shumë se një muaj në burg për shkak të thyrjes së masës arrest shtëpie, pas sherrit me Noizin. Sipas ish banorit të Big Brother, Anajt Kaloti, gjykata e Lushnjës ka marrë vendimin në lidhje me reperin duke vendosur që ai të lirohet pas 7 ditësh. Në një postim në Instastory, Anajt i shkruan, na e dhatë fjallën dhe si burat e mbajten, gjykata mori vendimin. Për 7 ditë, Klevio vjen në shtëpinë e tij. Të gjithë ju që më keni pyetur dhe të gjithë ju të tjerë që se keni besuar, ju prej në Lushnjë, më datë 21 apo 22, ta shoqërojmë tek banesa. Misi ju vllaj, shihemi së shpejti. Reperi Klevio Lameti u arrestua nga policia një ditë pas sherrit të bujshëm në Durrës ku u ra nga reperi tjetër Noizi. Një sherr që kishte nisur në rrjetet sociale u përshkallëzua deri në dhunë fizike. Një ditë më parë ndërkohë që Noizi dhe babai i tij po hetohen tashmë të lirë nga policia. Sherri në Durrës ka shërbyer si indicia për një informant blu duke çuar në arrestimin e Klevios, i cili në momentin e ngjarjes duhet të ishte në arrest shtëpie. Ai ka qenë i arrestuar për veprat penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve dhe mbajtja pa leje armëve të ftohta. Në mars të vitit të kaluar, ai është ndaluar nga uniformat blu duke drejtuar një automjet pa patent, ndërkohë që gjatë kontrollit i janë gjetur 3 tika dhe një sasi lëndë narkotike.